Në qershorin e 2017-s, shqiptarët do të votojnë për parlamentin e ardhshëm me listat të mbyllura. Pas kryeministrit Edi Ramaj dhe demokratët kanë dalë kundër listave të hapura duke dhënë fund kështu debatit, të nisur nga LSI-ja të mbështetur kryesisht nga partitë e vogla për ndryshimin e mënyrës së votimit. Nga Korça, numri 2 i Partisë Demokratike Arben Ristani jep një argument teknik pse është kundër listave të hapura. Për mendimin tim si dhe të them specialist i fushës, me që kam drejtuar dhe Komisionin Qendror Zgjedhjeve, ato janë një opsion, por e komplikojnë shumë mënyrën e votimit. Kështu që unë do të isha personalisht për një votim më të thjeshtë dhe më të menaxhueshëm nga votuesi. Që prenisjes së reformës zgjedhore, opozita ka bërë të qartë se ndryshimet në kodin elektoral duhet garantojnë votën e qytetarëve, ky është i vetmi prioritet i saj. Partia Demokratike ka parqit një platformë për ndryshimet që do kodi zgjedhor, dhe ndryshimet të cilat kanë të bëjnë kryesisht me ruajtjen e votës, me votimin elektronik, i cili përmbledh dhe numërimin elektronik. Kjo për ne është e rëndësishme sepse përballë një qeverie të narkotrafikut, mbrojtja e votës është pjesa më e rëndësishme e procesit zgjedhor. Debati për listat hapura ose të mbyllura nuk është i ri, pasi ka nisur me ndryshimin e sistemit zgjedhor në vitin 2008, por asnjëherë nuk ka qenë dominues, pasi asnjë prej partive të mëdha nuk i ka mbështetur listat e hapura. Në një sistem proporcional me listat të mbyllura është partia ajo që përcakton renditjen e kandidatëve për deputete e zgjedhësit, si është votojnë partinë politike. Ndërsa në një sistem me listat hapura votuesit kanë të drejtë të zgjedhin kandidatin e preferuar dhe renditja tyre nuk ka rëndësi, pasi hyrja në parlament do të përcaktohet nga vota që ata marrin.